Lëvizja vetë vendosje sot para objektit të komunës së Ferizajt vendosi këto pankarta. Naser Beqiri, asamblesti kësaj partije, thot se përmes këtyre pankartave po shpërfaqin dështimet e kryetarit Agim Aliu gjatë një viti qeverisjeje. Ferizaj është një ndër komunat e cili ka buxhet më të madh në nivel nacional dhe në vitin që po lëm pas vitin 2022 në Ferizaj ka pas zero qeverisje, zero investime kapitale dhe zero projekte në të mirë të qytetarëve. Shkaki këti dështimi është sepse komuna ka obligime financiare ndaj operatorëve ekonomik dhe si pasojë e kësaj përmbarusit në boza ditore dhe boza javore po të reqin para nga buxheti i komunës. Dhe sa për informatën tuaj, vetëm në muajin e kaluar përmbarusi ka të reqin nga komuna e Ferizaj mbi 400 euro. Nga 69 premtimet kryetarit në fushat elektorale nuk ka arrit të realizoj asnjë premtim i cili shkon në të mirë të qytetarëve. Sipas institutit GAP, janë realizuar vetëm 3 premtime, e që me këthin vlera numerike i bje që premtimet elektorale të kryetarit kanë qenë vetëm 4%. Asamblistja tjetër e kësaj partije, Yll Kneziri, tha se jeta qytetarëve të Ferizajt gjatë këtij viti të qeverisjes së Aliut është më pak kualitative se më herët. Ka më pak projekte po kapitale, ka më pak cilësi në shëndetësi e shumë pak edhe në arsim. Qërë dhe ndërtim nuk kam përfunduar, për derisa ato që kam përfunduar nuk janë funksionalizuar. Sidomos, për shambull, kemi rostin konkret qërdja në fshatin Greme, e cila tash edhe është e domoluar dhe është jashtë funksionit për të vazhduar punën. Gjimnozi i Ferizaj, si që cikua dhe Nasiri më par, kam beta ndër e pa përfunduar. Do me thonë projekte që përfitohen nga investitor të ndryshëm në komunën e Ferizaj, komuna dhe po i humë, rast konkret është edhe qëndra mjekësis familjare 2, do me thonë marvesha me Katarin. Premtimet e kryetarit Aliu si pas GAP projekteve urcak edhe më par, do me thonë nuk janë të realizuara, vetëm nga 69 premtime, vetëm 3 janë realizu. Për shkak të koalicioneve dhe grupeve të ndryshme të interesit, shpesh herë po bie edhe mungesa autoritetit të kryetarit Aliu, gjë që është shqetësuese për neve si qytetar të komunës e Ferizajt. Punësimi në arsim po bëhet me rekomandime e jo me konkurset e rregullta. Asamblisti Beqiri në anën tjetër shtoi se rreth rrotullimit të reja në rrugën Recep Bistimi dhe Emin Duraku nuk i plotësojnë normat teknike dhe nuk kanë sinjalizim. Sipas ligjit të veçeverisës lokale, komuna këmben prona vetëm atëherë kur është në interes të përgjithshëm ose në interes të komunës. Shumica e pikave të rëndit ditës që na vi neve në asamble janë këmbime pronash dhe ato këmbime pronash ku në shumë rase ka edhe persona ose individat të caktum që më herët kanë bën uzurpime dhe tash në përmjet kuvendit komunal po i kalojnë këto këmbime pronash e që është shqetësuese edhe është që në kundërshtim me legjislacionin në fuqi. Dhe në fund është vet i cili ka qenë vet i dështuar i Agim Aliut, edhe një herë po tham, është pa asnjë investim kapital dhe pas asnjë projekt në interes të qytetarëve. Vetëvendosja e Ferizajt deklaroi se nuk po mundin të ndalin vendimet që sipas tyre janë të jashtëleshme, për shkak se pushteti lokal po i mund me fuqinë e numrave.